إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له تندرور بسمتار ملينا الله سبحانه وتعالى دفلاسي بور ليرا الديتس الجمعة Argumentet dhe dëshmit janë të shumë ta që flasin për vlerën e ditës së gjumuar. Pse së foli? Transmeton Ebu Hurejra, më pastaj veshja petkave më të mira dhe parfimusja e trupit. Ai, ki që i bëndë vëtë interesant? Në gjami. Ai, ti jap sela? Duhet të madhërim të ditë. Edhe nuk ka dyshim se prej madhërimet e kësaj ditë është s'ma këthej sela unë? Besimtari duhet të ketë që ka ju karit me një të me dhe? Në lash, kanë bo do video, kanë bo pak fan, ta shbohen me në map. Besimtari duhet të lexoj Kur'an. O Zotë, runa prej mendjemasis. Kaptinën, apo suratul kef, për të cilën i dërguar i Allahut ka thënë, ai cili lexon ditën e gjuma, apo natën e gjuma, suratul kef, Allah i madhruar ka për ta shëndrit mes dy gjumave. Ti jap një risa ja, s'ma ka këti selam. Në ditë të gjuma, për të jave së unë e kam zara në mirëve. O, dhe mirisin se mur. Kjo të më korit shumë kesh, më nëse besimtari e takon. Oj, për shtë ta ves shkosh problemi. Pëso, e të proj shumë. Allah. Vëlezër të ndërua, duhet patë kujdes. Se në ditën e gjumat janë disa vepra, janë disa gjëra të cilat e humbin shpërblimin dhe sevapin e ditës së gjumat. Ndërto është biseda, thot i dërguar i Allahut Muhammedi alayhisatu sallam. Kush i thot shoku të vet, është momentin ku është duke mbajt khatibi ligjërusi hutbën e ditës së gjumat, atëherë këj person ka bërë levë, që do të thotë levë ka humë shpërblimin dhe sevapin e ditës e gjuma. A ka diçka më të dhimshëm, më e mjerushëm se të humbin sevapët e ditës e gjuma. Vepra dhe gjërat tjera të cilët njëri ju ka gjasa me humë shpërblimin dhe ditës e gjuma janë, edhe të luaj me lujt me të pikin e gjamiës. Po, të parfimosësh, ose vetën tënde, ose dikën tjetër. Më pastaj, ti apish selam të kujt, apo t'ja kthej selamin. Edhe kjo e unë më shpërblimin dhe sevapin e ditës së gjuma. Të luaj me telefon, të luaj me orën e dorës, e gjënat të tjera. Krejt të gjëra, edhe që kanë bëjnë me këto gjëra, që e unë më vëmendje, shkaktojnë zhurë, që nuk mundesh të ndëgjojsh me vëmendje ligjërusin, janë shkak dhe sebeb të humbin shpërblimet dhe sevapët e ditës së gjumat.